I rritur në Itali, Henry është një iri nga Elbasani që dit pas dite, që nga lindja sfidon pengesat që has në jetë, duke dëshmuar se me përkushtim dhe punë mund të arrish gjithçka dëshiron. Çdo verë ai kthehet familjarisht për të punuar në plazhin e Durrësit ku e gjen mes çadrave dhe shezlongëve, duke ndihmuar pushuesit e mbajtur me kujdes pagesat ditore në një fletore. Është shëndoshme, po ne kemi vetëm 3 muaj verë, ja vlen të lodhesh dhe me shërbu njerëzit. Me mbështetjen e familjes, Henry ka synuar gjithnjë të sfidoj veten dhe shoqërin duke kërkuar mundësi të barabarta. Studimet universitare për punë sociale në Elbasan kanë qenë një tjetër sfide mbyllur me sukses. Në fillim ishte vështirë, po pastaj në pas kohës e kuptova edhe rëndësinë e njerëzve, pastaj më duk më e lehtë. Pranuan si qithë tjerët. Gjuhët e huaja janë një tjetër synim për t'ju përgjigjur sa më mirë kërkesave të tregut të punës. Ja ka dalë shumë mirë, shkollën e mbaroi, ne po punojmë. Më mirë po ecën Henri se sa shqiptarët se punojnë këtu. Ato shqiptarët këtu se zume punu fare. Fundi i kësaj vere do e gjejmë një angazhim të ri, të gjejë një vend pune. Nuk e fshet dëshirën për të punuar në Shqipëri, por punësimin këtu e sheh plot pengesa. Se besojmë Shqipëri. Po nëse më afron një punë në Shqipëri, pse jo? Duhet kesh miq, ndoshta çdo gjë, leku. Unë jashtë kam mik që një vjeç, sepse për përpremin tim shëndetësor, po Shqipëria është vendi im, është shtëpia ime. I bindur se humanizmi, mbështetja dhe ndihma për njerëzit në nevojë bëjnë botën më të mirë, Henry ka dhe një mesazh për çdo të ri me aftësi ndryshe. Të tokojnë, të arsimojnë, të punojnë, të gjejnë jetën e tyrve,